Imagjinoni një botë ku stresi paksohet dhe jeta zgjatet, vetëm me praninë e një kafshë shtëpiake. Po, kafshët shtëpiake kanë fuqinë për ta bërë këtë. Në pak sekonda, do t'ju tregojmë se si. Studimet tregojnë se kafshët shtëpiake ndihmojnë në uljen e stresit. Ato ofrojnë ndjenjë qetësie dhe lumturie. Kontakti i përditshëm me kafshët mund të ulë presionin e gjakut dhe ndihmon në përmirësimin e shëndetit mendor. Bashkëjetesa me kafshët shtëpiake prodhon hormone qetësuese. Kjo ndihmon në ngadalësimin e plakjes natyrale. Një qen i dashur ose një macë e përkëdhelur janë më shumë se miq. Janë aleat në shëndet dhe jetë gjatësi. Ekspertët rekomandojnë të keni një kafshë për të përmirësuar cilësinë e jetës. Ka ardhur koha të përfitoni nga magjia e tyre. Nëse e ndjeni që kjo është vërtet e dobishme, na ndiqni për më shumë.